Kokolarja nuk përmbahet Sulmon Berishën dhe akuzon Çimpekën. Për gati një vit rresht, ka qenë kolona e foltoreve të Sali Berishës dhe gjithmonë në krah të tij, në mënyrë intensive nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e nga këtu në Shqipëri. Ajo i ka shërbyer me zel dhe pasion të tërbuar kauzës së Berishës edhe në përmediat shqiptare, por veçanërisht tek televizioni tyre, ku ka qenë si në shtëpinë e saj. Por papritmas diçka është thyer dhe gjëra duket se po kthehen me shpejtësi në krahun e kundërt. Nuk dihet ende eksaktësisht se çfarë ka gjetur aktivisten politike të njohur Hevi Kokalari, por ajo kohët e fundit ka shpërsuar sulme dhe denoncimet kundër rithemelimit dhe kokave të kësaj lëvizje, madje duke mos falur as Sali Berishën. Megjithasa lufta e re e Kokalarit është ashtu siç thot ajo vet, thjesht parimore, por këtë do ta tregoj koha. Gjithsesi, pas një shënimi të fortë për debatin e nisur brenda Partisë Demokratike të rithemelimit sa i përket pozicionit të kësaj force si qendër e djathtë apo konservatore, Kokalari së fundmi ka sulmuar fort drejtuesin e medias Çimpeka, e madje edhe vetë Berishën, duke ju drejtuar ish miku të saj Peka, jo shfaqet e pakënaqur që media e tij nuk i ka botuar shënimin për debatin një fjalë brenda rithemelimit, ku mes të tjerave kritikonte edhe Sali Berishën. Por nga kritika, Kokalari ka shkuar edhe më tej, duke akuzuar Syrin dhe Pekën si të shitur, si që janë si pasaj të gjitha mediat në Shqipëri.